nderuara familje, të nderuara familje të dëshmorëve të kombit, e nderuara familje e madhe Haradinaj, i nderuari president i Republikës së Kosovës Zotëri Hashim Thaçi, i nderuari kryetari i Parlamentit të Kosovës Zotëri Kadri Veseli, i respektuari kryeministër i qeverisë së Republikës së Kosovës Zotëri Ramush Haradinaj, të nderuar përfaqësues të institucioneve shtetërore dhe politike të Kosovës, të respektuar të pranishëm. Dy fjalë për jetën e dëshmorit të kombit Luan Haradinaj. Në këtë akademi përkujtimore, nderojmë rënjen e njërit nga luftarët e parë të UÇK-s, General Luan Haradinaj, në 21 vjetorin e rënjes. Luan Haradinaj u lind në fshatin Glogjan të komunës së Deçanit, me 17 nëntor të vitit 1973, në një familje me tradita adhetare, e cila të gjitha luftërave për liri, edhe luftës e ushtrisë qirimtare të Kosovës, i dha shumë luftëtar. Pasi përfundoj shkollën e mesme në gjimnazin Vlezërit Frashërin në Deçan, a i regjistroj fakultetin e edukatës fizike në Tiran. Zëri për liri ishte më i fuqishëm se obligimi për të kryer studimet, andaj ju bë krah luftës për qirimin e Kosovës. Luan Haradinaj ishte nga luftëtarët e orëve të para të ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe themeluesi i saj në zonën operative të Dugagjinit. Pjesëmarrës i dalluar në aksionet e UÇK-s në këtë zonë, por edhe në vitet e tjera të Kosovës që nga vitin 1993. Këto aksionet të tij kishin bërë që armiku të mos ishte askund i sigurt. Ai ishte njëri prej luftëtarëve më të aftë të ushtrisë qirimtare të Kosovës, sa ndonjëherë kryente aksione edhe i vetëm mbi postet policore të armikut. Më 1994, shtabi përgjithshëm i ushtrisë qirimtare të Kosovës e emëron komandant të logistikës. Që nga ky vit, armët e tij u bën të merë për stacionet e policisë armike në Junik, në Baballoç, në Deçan, në Hulaj, si dhe për patrullat e ushtrisë jugoslave për gjatë kufirit shqiptar-shqiptar. Në vitin 1997, kishte marrë detyrë të përcilte në Kosovë djemt më të devotshëm në krye me Femila Drocin, me kërkesën e komandantit legendar Ademi Ashari. Në afërsi të fshatit Ljarë, të vendi quajtur Qafa e Mullarit, afër Kushninit, ra në pritën që kishte vën ushtria jugoslave. Ra për të mos vdekur kur, pas një qëndrese heroike, më 6 maj të vitit 1997. Shtabi i përgjithshëm i UÇK-s i jep gradën general. Të dhënat për jetën dhe luftën e dëshmorit të kombit Luan Haradinaj janë marrë nga fjalori enciklopedik shqiptar. Ne të gjallëve na hutojnë hallet dhe jeta e përditshme. Harrojmë se në kohë të rëndë plumb, kur ishim lodhur nga pritja, nga durimi e stërkeqja e jetës së shqiptarëve, që padrejtësia historike i kishte lënë jashtë kufive të shtetit om Shqipërisë, ishim bashkë. Akoma më rëndë se kjo, ishte humbja e dinjitetit të njeriut. Në këtë akademi përkujtimore, kushtuar njërit nga luftëtarët e orëve të para të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, General Luan Haradinaj, kujtojmë dhe nderojmë të gjithë luftëtarët e lirisë që me përkushtimin dhe sakrificën e tyre për të ruajtur dinjitetin shqiptarë dhe tokën e të parëve, dhanë jetën e tyre. Në shenjë respekti për të gjithë dëshmorët e kombit, që u bën shenja të lirisë dhe të historisë tonë kombëtare, juftoj të mbajmë një minutë nderim. Lavdi. Të nderuar të pranishëm,
Sa herë zëm në goj ushtrinë qlirimtare të Kosovës, na kujtohen të gjitha ta djemë dhe ato vajza që ja kthyen krenarin kombit shqiptar. Shoqata e familjeve të dëshmorëve të kombit, të luftës së UÇK-s, ndër të tjera punë, përmes organizimit të akademive përkujtimore, po mban gjallë kujtimin për ata që dhanë jetën e tyre për liri. E ftoj kryetarin e shoqatës, zotri Gjavit Jashari, për të përshëndetur të pranishmit dhe për të hapur këtë akademi përkujtimore. E nderuara familje e dëshmorit kombit Luan Haradinaj, shumë nderuari dhe respektuari Presidenti Republikës së Kosovës, Zoti Hashim Thaçi, nderuari dhe respektuari kryeparlamentar Zoti Veseli, kryeministër i Republikës së Kosovës, Zoti Ramush Haradinaj, deputet, nderuari general Sami Lushtaku, nderuari kryetar i Komunës së Skënderajt, Bekim Jashari, nderuari kryetar i Komunës së Dranosit, Ramiz Ladrosi, të nderuar invalid veteran të ushtrisë shëndetare të Kosovës, të respektuar pranishëm. Luan Haradinaj, dëshmori kombit, në moshën 20 vjeçare, ishte bërë njëri nga veprimtarët e dalluar të luftës për liri. Kishte marrë pjesë në sulme që ishin organizuar kudo në stacionet e policisë pushtuese, në Beçan, në Junik, në Baballoq, e gjithë kund në për Kosovë. Por nuk i kishte lënë të qetë as konvojët e ushtrisë serbe që lëviznin afër kufirit shqiptarë-shqiptarë. Ndonjëherë kishte kryer aksione edhe filli vetëm në post bloqet dhe të faqet e ushtrisë serbe. Në vitin 1924 shtabi, 1994 shtabi i përgjeshëm i ushtrisë shqiptare të Kosovës e kishte emëruar komandant të logjistikës së luftës së UÇK-s edhe për faktin se organizimi i tij edhe në formimin në zonës së Tukaqinit ishte madhor. Bashkë me vllazërit Ramush dhe Shkelzen Haradinaj, a i kishtë rrëdhë vetës edhe dhe primtar tjerë se cilin në e gashën të që të flijohet dhe të sakrifikohet për lirin e kësaj pjesit e pushtuar të tokave shqiptare. Kur një popull ishte e robruar në tokat e ti, qofshin edhe pjesë janë të pushtura, lufta për liri veqërin ka për mos kontare. Për andaj edhe lufta dhe rënja dëshmorit e kombit Luan Haradinaj ka për mos kontare. Mënyra e organizimit të luftës e ushtrisë shqiptare të Kosovës, si dhe mënyra e krijimit të strukturave të saj, domosdoshmërisht e kanë bërë vlerë kombëtare të shqiptarëve edhe lirinë e pjesës së tokave shqiptare që njihet si Kosovë. Luan Haradinaj jo vetëm ishte pjesë e këtij organizimi dhe pjesë e kësaj lufte, por ai ishte edhe një figurë bashkuese për të ashtrirë këtë luftë në gjithë territoret e pushtura të tokave shqiptare. Luan Haradinaj, student i Tiranës, njëri i rezistencës dhe i lëvizjes së armatosur për qlirimin e tokave të pushtura shqiptare, e dinte më së miri se askush aty ku jetonte dhe vepronte në Tiranë dhe në Kosovë, se pas sigurimin e armëve nuk mund të bëhet luftë qlirimtare. Pra dhe lufta edhe rënja e tij kanë për mos kontare, sepse e tillë ishte lufta e ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe konteksti historik i saj. Pra ishte fakt historik, kërkesa për liri dhe bashkim kombëtar të shqiptarëve. Këtë fakt historik e dinte mirë edhe luftetari liris, heroi i kombit Luan Haradinaj, andaj ishte vënë në shërbim të liris, jo vetëm për të qliruar pjesë të pushtura të tokave shqiptare, por edhe për të hapur procesin në madh historik të bashkimit kombëtar. Duke kuptuar në këtë mënyrë luftën për liri, Luan Haradinaj ishte bërë pjesë e një ideologjie që kishte për mos kombëtare, njësoj si aja e kohës së Skënderbejt që luftonte për lirin e arbrisë së kohës së tij, njësoj si aja Abdyl Frashës dhe Sulejman Vokshit që kishin themeluar ushtrinë shqiptare për qliruar dhe për
mbrojtur tërsin e tokave shqiptare. Njësoj si Hasan Prishtina që lufton dhe për liri dhe bashkimin e katër vilajeteve, njësoj si të gjitha luftrat për liri të shqiptarve që ideologi të vetme kishin lirinë atë dhevët dhe bashkimin komtar. As njëherë kjo tokë e popullit shqiptar, edhe kështu të cëptura, nuk i kanë munguar ata që e mberë bashkë në rrugën e lirisë, plaku dhe iriu, ushtari i ilegalis dhe thmija, nëna e shtepis dhe nusja, motra që priste i të martohet dhe vajza re që e thriste ardhe në pranverës e soj me gryk të pushkës. Me një familje të këthil u lind e ishte rritur, ishte edukuar dhe ishte berë luftar i lirisë, heroi i kumbit Luan Haradinaj. Për të mos rën mbi ne edhe mbi jetën e fëmijëve tanë harrimi, ai, Luan Haradinaj, me luftën dhe me rënien e tij me altarin e lirisë, ishte bërë shenjë kujtesës sonë historike dhe kombëtare. Ai ishte bërë edhe kuptimi jetës, edhe kuptimi vdekjes për liri. Sa herë duhej lirisë dhe Kosovës, Luan Haradinaj ishte dhënë në shërbim të tyre, ishte bërë luftar i lirisë. Edhe në të ardhmen, sa herë do t'i duhen Kosovës generalet e Haradinaj, do të jenë në ball të luftarëve të lirisë, në mesin e të cilëve me veçanti dhe me i heshturi heroi i kumbit Luan Haradinaj. Lavdi heroit kumbit Luan Haradinaj, lavdi të gjithë të rënve për liri. Ju falemdhej. Falënderit zotëri Jashore, të respektuar të pranishëm, në emër të institucioneve të Kosovës, që janë dëshmitare të ngjarjeve të para 21 vjetësh të rënjes së dëshmorit të kombit Luan Haradinaj, dhe që janë pjesë e jetës sonë edhe pas 10 vjetësh pavarësi të Kosovës, të tilla çfarë do i kemi janë tonat. Më lejoni të ftoj që të përshëndes Akademin Përkujtimore, zotri Hashim Thaçi, president i Republikës së Kosovës. Të nderuara familja Haradinaj, të nderuari kryetari i Kuvendit të Republikës së Kosovës, zotri Kadri Veseli, të nderuar kryeministri i Qeverisë së Republikës së Kosovës, zotri Ramush Haradinaj, të nderuar ministra, zëvendës ministra, të nderuar deputet, kryetar të komunave, të nderuar bashkëluftëtar, veteran të ushtrisë shtrimtare të Kosovës, invalidë të luftës, familjet e dëshmorëve, përshëndetjet më të mira në këtë akademi përkujtimore në rastin e shënimit të 21 vjetorit të rënies heroike të Luan Haradinaj. Luan Haradinaj paraqet një personalitet të rrallë televizjes kombëtare. Ishte njëri i shëmbëlltyrës, njëri i dinitetit, i vërtytit dhe krenarisë kombëtare. Luan Haradinaj ishte prej veprimtarëve të parë apo bashkëthemeluës i ushtrisë shtrimtare të Kosovës. Luanin personalisht e njoha në vitin 1996 përmes Kadri Veselit. U takuam në Tiranë, pastaj kaluam disa kufire së bashku me Kadrion dhe Luanin, të cilët kishin kaluar shpesh edhe më herët, Shqipëri-Kosovë, pra, dhe pastaj strehoshim në bazat e ushtrisë shtrimtare të Kosovës në Gloxhan apo Jablanicë. Aty, apo diku thellë në Bjesht, si gjithmonë na prisnin Shkërzeni, Lahiu, apo edhe Dauti. Luani ishte fjalë pak, por trim i paparë.
Luan Haradinaj është njeriu që thellë dhe shën mbi gurin shqiptar për të parë në kufi. Ai shquaj për organizim, veprim dhe aksionet e sakta kundër ushtrisë dhe policisë serbe. Nuk ishte se të mos ndodhte kështu. Ai rrethi nga një familje e dëshmuar atëtare, Agjati, Ismaili, kishte kaluar vitet të tëra në përburgjet serbe. Prandaj, sot, shteti Kosovës nderon dhe respekton me vlerësimet më të larta shtetërore emblemin e UÇK-s Luan Haradinaj. Luan Haradinaj është personifikimi më monumental për çlirimin, lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Nderime heroj të kombit Luanit, nderime të gjithë herojve të kombit shqiptar. Nderime. Faleminderit zotëri president. Për peshën kombëtare, për kujtesën historike, për vlerën e madhe jetësore, për përmasën e ecjes vertikale që na ka mësuar lufta e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, janë çështje që do të trajtoj në kundesën e ti profesor doktor Emin Kabashi, këshilltar shkencor në Institutin Albanologjik të Prishtinës. Të nderuara familje e madhe Haradinaj, të nderuar president, kryeministër, kryetari i kuvendit, të nderuar invalidë dhe veteran të luftës së ushtrisë shkrimtare të Kosovës. Luan Haradinaj dhe lufta shkrimtare. Në 21 vjetorin e rënies së dëshmorit kombit Luan Haradinaj. Dëshmori i kombit Luan Haradinaj, si dhe gjithë dëshmorët e kombit luftës së ushtrisë shkrimtare të Kosovës, me rënien e tyre në altarin e lirisë, një herë për gjithmonë kanë mbyllur rrugën që mbi jetën tonë dhe fëmijëve tanë të mos vijë harrimi. Nuk ka asgjë më të kopshme se sa harrimin jetën e një populli historik, siç është edhe populli shqiptar. Me luftën e tyre që është i vetmi veprim historik, duke u bërë bartës luftës për liri dhe për shlirim, dëshmorët e kombit, në mesin e tyre dhe Luan Haradinaj, janë bërë shenjat kujtesës son historike dhe kombëtare. Ata u bën edhe kuptimi jetës edhe kuptimi vdekjes, u bën kuptimi i parë i veprimit historik për liri, e cila fitohet me luftë dhe me gjak. Të dhënat sipërfaqësore u folën këtu në fillim të Akademisë Përkujtimore, që janë thuajse vetëm një pjesë e letër njoftimit të një luftetari, që janë ana e jashtme të dhënave jetësore të dëshmorit kombë. Jetën e tij të brendshme, ëndrat dhe idealet, luftën armatosur dhe gatishmërin për dhënë çdo gjë për lirin, nuk janë në jetë shkrimin e ti, as në shënimet që ka vëtur fjallori enciklopedik shqiptar, por as në të dhënat që ka kërruetur shëqata familjët dëshmorëve të kombit luftës UÇK-s. A ishte pjesë levizës e fshef kumtare, kur ishte shumë i ri. A ishte emëruar komandanti logistikës e ushtrisë qërimtare të Kosovës në moshën 20 vjeqarë. Por as kush nuk mund t'i përflas idealet e ti, kur ai nisej për të sulmuar me armë stacionet e policisë pushtuese, apo vend qëndrimet të ushtrisë serbe për gjatë kufirit që ndanë të toka shqiptare. Ushtria shlirimtare e Kosovës ishte njëra nga ushtrit më të reja, jo vetëm në Evropë, por kudo, që kur dihet për historinë e luftrave. Njëri nga këta të ri, vetëm 20 vjeqar, kur emërohet komandanti logistikës e luftës të UÇK-s, ishte dhe luftetari i lirisë Luan Haradinaj. Çka do të thoshin akademitë ushtarake edhe ajo shqiptare në Tiranë, sepse në Prishtinë nuk ishte akademitë këtil, nga se ishte pushtuar Prishtina, për detyrat këtilët të këti të riu. 20 e ditë, për do të flitë e gjëre gjatë për përgaditin e tyre profesionale, për njohje të gjithat papriturat luftës armikut, për mënyrën e mbrojtjes, si dhe për anën ligjore të sigurimit të armëve për luftën shlirimtare. Gjitha këto teori as nuk vlenin për Luan Haradinaj,
komandantin e logjistikës, as për ushtarët e tjerë të luftës UÇK-s, sepse pushtuesi ishte kujdesur që të mos bëhej dije e këtij, sepse as në Tiranë as në Prishtinë nuk kishte mundësi të fitoheshin njohuri sistematike për ligjet e luftës. Do të thotë, ai që nesër pas nesër mund të shpjegojë mendësinë këtyre idealeve, për cilat ka rënë edhe Luan Haradinaj, mund të ketë përparësinë që të kuptoj drejt tharmin e asaj që quhet luftë UÇK-s për liri, për shlirim dhe për bashkim kombëtar. Sot, në 21 vjetorin e rënies e dëshmorit kombit Luan Haradinaj, as pak nuk është më rëndësi çka thuhet në fjalorin e politikës së ditës për luftë shlirimtare, as për dëshmorët e kombit, as pak nuk është më rëndësi se çka shkruajnë gazetat e ditës, të porositura apo të pavarura, si që as pak nuk është më rëndësi se çka thonë ndërkombëtarë dhe një pjesë e shqiptarëve sa ishte konflikt apo luftë armatosur shlirimtare. Pse nuk është më rëndësi, mund të pyes dikush. Nuk është, qoftë për faktin e vetëm se kjo gjunghe këtyre niveleve, nuk është e zonja të shpaloj bërthamën e gatishmërisë së sakrificës dhe dhe tjetës të gjitha tyre të rinjve dhe trejave, luftetar dhe luftetare të lirisë e kësaj pjesët atë dhe utonë. Pa këto ideale dhe pa këte sakrificë, nuk do të bëhe lufta shlirimtare u qëkës. Andaj shpjegimi i saj me gjuhën e politikës ditës është anakronizëm historik. Në emër të këtyre idealeve për cilën ka rënë në altarin e liris, a është bërë pjesë e veprimit madhë historik, që përveç shlirimit kësaj pjesë të adhëll, ka hapur edhe procesin e madhë historik për bashkimin e trojëve shqiptare edhe sot të coptuara. Ky ideal dhe ky veprim historik, pjesë e cilit përjetësisht është edhe dëshmori kombit Luan Haradinaj, nuk shpjegohet as me fjalimet e politikës ditës, kudo që bëhet ajo, në Tiranë, në Prishtinë, në Shkup, në Bruxelles apo në Washington, qoftë edhe vetëm për faktin se këto fjalime harrojnë veprimin e madh historik që ka hapur lufta ushtrisë shlirimtare të Kosovës, që është bashkimi kombëtar, por nuk shpjegohet drejt as nga institucionet tona shkencore arsimore, sepse luftën për liri kanë parë vetëm në ekranet të televizionit. Bashkimi kombëtar një ditë do të bëhet realitet historik, me ne apo pa ne, dhe si që ka dëshmuar historia jonë, s'paku që nga mesjeta shqiptare e motit madh, si që thonë arbresht epokës së Skënderbeut, ky veprim historik nuk do të kishte për mas kombëtare pa luftën dhe paranjën e dëshmorëve të kombit luftës UÇK-s, në mesin e cilëve edhe Luan Haradinaj. Dhënët e sipërfaqshme dhe të veprës se një djalosh 24 vjeçar që ishte bërë pjesë e rrugës së madhe të lirisë dhe çlirimit, një pjesë e tavdhut ton, e cila ishte pushtuar, që i paraqiti para jush profesoresha nderuar udhëheqëse kësaj akademie, Afërdita Dervishi, dëshmojnë vetëm një fakt, sa ishte vetëm 24 vjeçar kur bëhet pjesë e kujtesës sonë historike e kombëtare. Pra, ishte një djalë i ri që nuk pranonte të shihte ëndra me sy hapur kur pjesët dhëut ishin të pushtuara. Kush di të shpërfaq këtë pjesë të ëndrave të tyre, të idealëve të tyre, ai ose ajo mund ta shpjegojë idealin e lirisë në emër të cilit kanë rënë dëshmorët e kombit e në mnesin e këtyre dëshmorëve edhe Luan Haradinaj. Gjem të këtil dhe vajzat këtila, trimat këtil dhe trimëreshat këtila, asnjëherë nuk e kanë munguar tokës shqiptarë, siç nuk e kanë munguar kësaj tokë as familje me shenjë, që kanë marrë barën për të bërë pjesë e veprimit historik që kërkon të koha. Këto familjet më dha, jenë bërë të tila nga se kanë pasur në bështetin e modhët gjithë qytetarëve liridashës. Jenë bërë vatra dhe streha, siç do të thështë të qabe ju një madhë, e të gjithë atyre që ishin të gatshëm të luftonin për liri. Populli shqiptar, si një popull historik, asnjëherë nuk i kanë munguar familjet e mëdha që janë bërë shenjë e jetës historike të popullit, nuk i kanë munguar ushtarët dhe generalet e lirisë, nuk i kanë munguar të rënët për liri dhe ata që do të vazhdojnë rrugën e dëshmorëve të kombit, nëse liria e tokave shqiptare nuk do të jetë e përmasës së plot historike. Dëshmori i kombit Luan Haradinaj e dinte se në luftë dhe vritet luftetari, se pari, pastaj njerëzit kudo që përballen me pushtusin. Prandaj që liria të kishte fytyrën njeriu, duhej rënja e tij edhe në atë moshë, sepse dëshmorët e kombit nuk kanë as pleqëri as vdekje. Jeta dëshmorëve të kombit është e përjetshme,
siç është I përjetshëm ideali I lirisë. Kush di ta shqyrtoj, ta analizoj dhe ta shpjegoj këtë marrëdhënie në mes idealit përjetshëm të lirisë dhe idealit sakrificës në emër të saj, siç është sakrifikuar dashmori I kombit Luan Haradinaj. Mund të mendoj si është afruar për kufizimit real të kuptueshëm të luftës ushtrisë lirimtare të Kosovës, pjesës së cilës ishte edhe Luan Haradinaj, bashkë me gjithë anëtarët e familjes, bashkë me gjithë bashkëluftëtarët, por pjesërisht bashkë me gjithë dëshmorët, përjetësisht bashkë me gjithë dëshmorët e kombit. Kur koha thirrën në luftën për liri, cilën e kishin përgatitur brezat shqiptarëve idealistë dhe të ditur, Luan Haradinaj kishte edhe në familjen e tij frymëzues të tillë, idealistë të tillë, që ja kishin mësuar alfabetin e luftës për liri. Kur do që shkonin gllogjanin e sotëm në vendlinjen e Luan Haradinaj, se dhe në shumë gllogjan të tjerë, do të shihni kullat në cilat janë rritur dhe edukuar luftëtarët e arshëm të lirisë, ushtarët dhe ushtarët e ushtrisë qendrore të Kosovës. Sa kot, sot flitet të bëhet thjesht zhurm kalamajsh, kush ishte I pari, apo kush ishte I fundit të luftë, cilit krah apo cilit organizim I kishin takuar, kujt I kanë dhënë apo kujt nuk I kanë dhënë llogari e llafomanit në gjashme, sepse në këtë qast, në këto qaste, harrohet mençuria e këtij populli e cila thot, pas luftës për herë ka më shumë komandant se sa ushtar. Pra, kur do që shkoni sot në vendlindin e Luan Haradinaj, në përfëtyrimin e fillimit luftës qërimtare, do të dal dilema. Qka ishin këto, kula apo kala? Në themelje të këtyre kulave, në gjakun e këtyre familjeve, që po bëshën një shenjë re e kujtesës sonë historike, ishin ushtarët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, luftetarët e lirisë, nga më I moshuri e deri te më I riu, që ende nuk I kishte vënë brisk fytyrës, nga nëna familjes së motra, që luftonin për tokat e coptuara dhe të përgjakura të dhëu. Në këtë luftë për liri, kishte edhe vdekje, pra kishte rënje për lirinë atë dhëu. Jo vetëm për t'i dhënë kuptim lirisë dhe jetës së atyre që vinë pas, por edhe për ta përmbysur padrejtsinë historike që kishte rënë mbi jetën historike të shqiptarëve shumë herë në pëshek. Në jetën tonë dhe në jetën e brezave që do të vinë, ata që do të bëjnë kujtesën historike të shqiptarëve kudo që janë, dëshmorët e kombit, njëri nga ata dhe Luan Haradinaj, do të kujtohen për përmasën e lirisë që kanë krijuar, për dinjitetin që na kanë dhënë në vend, për veprimin historik që kanë bërë duke luftuar okupusin tokave tona. Do të kujtohen edhe për mbrojtjen e jetëve tona dhe të fëmijëve tanë, si atë ditë kur fëmijët e shkollës fillore të Gllogjanit ishin zënë robër nga forcat ushtarake dhe policore serbe. Pra, bashkë me ta do të kujtohen 5-7 marsi I prekazit komandantit legjendar Akademi, do të kujtohet 24 marsi I vitit 1998 dhe lufta heroike e dëshmorëve luftëtarëve të familjes Haradinaj dhe gjitha të familjeve të Gllogjanit, si një fitore e madhe lirisë, si një fitore e madhe drejtës për të jetuar, për në fund fundit, si një fitore e madhe ushtrisë shërimtare të Kosovës. Përfundim, lufta ushtrisë shërimtare të Kosovës as nuk erdhi nga qielli, as nuk mbiu nga toka, as nuk e bën të huaj. Ata organizuan, e bën dhe fituan djemt më të mirë dhe vajzat më të përbetuara për lirinë e Kosovës. Në mesin e tyre, ndër të parët, ishte luftetari lirisë Luan Haradinaj, rënja cilit ishte njëra nga humbjet më të mëdha të fillimit të luftës armatosur të UÇK-s. Ata pra, dëshmorët e kombit, që lirisë dhe ardhmërisë të tokave shqiptare ja falen jetën, plagët, gjaqët, dasmët, për ja falen edhe rënjet. Djemët dhe vajzat e lirisë, se cili më idealisë tjetri, vinin luftën ushtrisë shlirimtare për të dhënë shenjë të kujtesës historike të shqiptarëve në vend, nga sarmisë tanë, kishin e përkëmbur edhe shenjat më të shajta, tokën atë dhëut dhe lirin tonë. Të këtill ishin edhe luftëtarët që I silte në frontet të luftimeve Luan Haradinaj për të rënë veti pari që të bëhej shenje e frymëzim për armatën e madhe të luftës për liri. Ata do të vinë sërish sa herë atë dhëut do të jetë në rrezik, në Prekaz, në Gllogjan, në Dugagjenin, në Drenic, në Lapën Shalt Bajgorës, në hotelin Mateç të Kumanovës, në Tetovë në Kostivar, ku ka rënë komandanti tri ushtrive shlirimtare të Ersinoni. Ata do të vinë bashkë me Luan Haradinaj, në tërë gjeografinë kombëtare, ku do dhe kur do,
që thret zëri lirisë, kurse nënat nuk I vajtojnë dëshmorët sepse kanë rënë për lirinë tonë dhe për lirinë atyre që do të rriten në këtë liri. Ju falemnderoj. Faleminderit profesor për këtë kontest shumë interesante dhe të argumentuar. Të nderuar të pranishëm, po bëhen më shumë se 600 vjet e historia nuk po di ku ta vendos njërën prej figurave më të mëdha të historisë sonë të mesjetës, generalin më të njohur të Skënderbeut Mojsi Golemin. Ta vendos në plehun e tradhtisë apo në nderin e lirisë. Në një ditë e kjo nuk do të jetë e largët, historia edhe me ne do të merret në këtë mënyrë. Rruga është e shkret, troku natën mbush, veç në tërgjegje sate, prapa së të ndjekush. Tashti më lejoni të ndëruar të pranishëm, që tëftoj për të përshëndetur këtë Akademi Përkujtimore, Kryeministrin e Qeverisë së Republikës së Kosovës, Zotri Ramush Haradinaj. I nderuar Presidenti I Republikës së Kosovës, shkëlqësia juaj, Zotri Hashim Thaçi, I nderuar Kryetar I Republikës Kosovës, kryetari I Kuvendit, sot I ka të veseli, dërum deputet, ministra, dërum komandant të UQK-s, pashluftar, familjet dëshmorve, kryetar të komunave, dërum bekimi ashari, gjithë ju prezent familje të dëshmorve e të martirëve të herojve të anë, një kësisht I dërum shëqatët dalër nga lufta, I dërum gjavit jashari, Ju falenderoj për këtë organizim, vërtet, pini tash në ndërim dhe lartësim të veprës e një luftare të rish në të rast të Luanit, Luan Haradinaj. Me thonë me fjalë, veprën e luftareve të rish është e pamujshme, me dëshmu një akademi është e pamujshme, mirë po me gjithate kë kujdesh I uj, në ndëron edhe ne si familje bashkë luftarë, andaj duke e shprejhë respektin më të madhë për gjithë tranët për liri që për I kujtojmë të ditë, e një kosishtë edhe për ju dhe për gjithë ju prezent që në kemë ndërru me këtë pjesëmare, pa e tiri lavdi I tranëve për liri, farënderit. Faleminderit, zotri kryeministër. Një familje që ka dhënë çdo gjë për Kosovën, që më shumë se një shekull, që ka marrë hakun në hasmin e vendit, edhe atëherë kur nuk kishte luftë armatosur dhe të organizuar, një familje që edhe luftën e ushtrisë shirimtare të Kosovës I ka dhënë djem dhe vajza, bashkë me ta edhe dëshmurët e kombit, në mesin e të cilve më I veçanti, dëshmori Luan Haradinaj. Në emër të familjes Haradinaj, të pranishmit në akademi I përshëndet një pjesëtari familjes, nuk e kemi anë. E kreve. Falenderit. Balade krenarisë së luftës për liri. Mund të quhet kënga kushtuar dëshmorit të kombit general Luan Haradinaj, me tekst të poetit të njohur Adem Gashi, kënduar nga këngëtari I njohur Ilir Shaqiri. Thank you.
Nderuar të pranishëm. Në vazhdim, ju ftoj të ndjekim bashk një pikë muzikore nga grupi polifonik Gjergj Arianiti nga Mallakastra, një grup shumë i veçantë. Sot këtu në këtë ditë të shënuar për të ndarë krenarin së bashku për këta birë nënash që falen gjakun për Kosovën. Respekt. Respekt për të rëmët, lavdi të shmorve në shekuj. Hey!
fitojmë disa vargje për Alpet Shqipëtare, kuror mbi Deçan, në shekuj dhe breza, do jenë krenar. Këto troje të rënda, lindën kapetan, dhëm për dhëm me Sërbin, duolën fitimtar. Me gjak të kulluar, Kosovën e lanë, ky Akademi Ashari, trimi legendar. Zahir Pajaziti, të këndoj Dyfeku, Agim Ramadani, Dragoj Saliqeku. Ilmi Haradinaj, avetar me nam, për luftën e madhe, dhatre kapetan, Shkërzen dhe Enver, Luan General, Ramush e Daud, dy heroj të gjallë. Veçani dje po ergjëndi, me gjak historin gëdhëndi, halimat për të që sërbi, i tha durce ka zotë dhëndi. Veçani dje po ergjëndi, me gjak historin gëdhëndi, halimat për të kje sërbi, i tha durce, ka zotë dëndi. Do këndoj si kam adenë, për Luan shkëll zenen verë, tre vëdhezër nga një derë, randësh porë për adenë. Do këndoj si kam adenë, shkën se në verë, tre vëdhezër nga një derë, ratë shporë për aptenë. Shtëthem për dau të levenë, malimbi malet e tjerë, bur me dije dhe me vlerë, zakonije fjallë prerë. Shtëpe për ta u të levenë, mali bima lete tjerë, bur me nëngje dhe me vlerë, zakonije fjallë prerë. Ramush i trimë me tani, në batu që kësi pari, strafte gume fije ari, palë larte isti kami. Ramush i trimë me tani, në batu që kësi pari, strafte me fije me ari, palë larte kami. Haradinaj dere madhe, bazde u që këskrenare, bushë në reshta partizane, për prezat dhe tërtesare. Haradinaj dere madhe, bazde u që këskrenare, për prezat dhe tërtesare. Pushë në reshta partizane. I përri me vila jetë, në jetë ka në vete. I përri me vila jetë, në jetë ka në vete. Në mestë kraleve mbete, të gjithë të këtë vete, në mestë kraleve mbete, të gjithë të këtë vete, të gjithë të kërkojnë për vete, gjithë të në sultani.
ton sultanit jepe, nuk e ka pejam për vete. Një ton sultanit jepe, nuk e ka pejam për vete. Nuk e ja pekam për vete, më të venë për kote kete, nuk e ja pekam për vete, më të venë për kote kete, më të venë për kote kete, se mi të më të venë për vete, më të venë për kote kete, se më Faleminderit. Faleminderit grupit polifonik Xherxharianiti, na keni nderuar. Të nderuar të pranishëm në këtë Akademi i Përkujtimore, Shoqata e Familjeve të Dëshmorëve të Kombit të Luftës së Ushtrisë Lirimtare të Kosovës ka marrë vendim të ndajë mirënjohje për disa luftëtarë dhe udhëheqës të luftës së UÇK-së. E ftojmë të ndajë mirënjohjet kryetarin e shoqatës, zotëri Gjavit Jashari. E ftojmë të marrin mirënjohjet zotëri Hashim Thaçi. Shoqata e familjeve të dëshmorëve të ushtrisë shërbimtare të Kosovës jep mirënjohje zotëri Hashim Thaçit për udhëheqjen e drejtorisë politike të ushtrisë shërbimtare të Kosovës. Zotri Ramush Haradinaj. General Ramush Haradinaj për organizimin dhe uheqen e luftës së ushtrisë shërbimtare të Kosovës në zonën operative të Tukaqinit. General Samil Ushtaku. General Samil Ushtaku për udhëheqjen e luftës së ushtrisë shërbimtare të Kosovës në zonën operative të Drenicës. Kemi edhe dy mirënjohje pak më të veçanta, më ndryshe. Zotri Ari Vladi. Për furnizimin adhëtar me këngët e tyre kushtuar luftarëve të lirisë. Sot ndihem më krenar se kur, sepse nderohem nga organizatat e dalba, nga lufta për liri dhe familjet e dëshmorëve të cilëve do i kënoj gjithë jetën sa ta kemë zërë. Faleminderit zotri Gjavit Jashari, faleminderit Kosovë. Zotri Ilir Shaqiri.
Si fashtu, mirë njoje për zotri Ilir Shaqirin për furnizimin dhe frëmzimin adhetar me këngët e tyre kushtuar luftarve të lirisë. Brezat e shqiptarve këngët adhetarit të Tiranës i kanë dëgjuar fshehur azi. Por këngën Jam Kosova e Shqiptaris të këngëtarit të mirënjohur Arif Vladi e kemi pasur frymëzim gjatë gjithë kohës së përpjekjeve për lirinë e Adveut. E ftojmë Arif Vladin. Na Donbaske, Jam Kosovo.
Shqipëris. Falenderojmë sërish Ilir Shaqirin dhe Ari Vladin, të dy këngëtarët të cilët me këngën e tyre na kanë mbajtur gjallë shpirtin. Të nderuar të pranishëm, kur kujtojmë të rënët për lirinë e kësaj pjesë të tokave të Atdheut, bëhemi pjesë e idealit të bashkimit kombëtar, për të cilin kanë rënë dëshmorët e Kombrit. Ju faleminderit që sonte ishit me ne. Miru pafshim në Akademi tjera për Përkujtimore.